Ashtu si që njoftoj edhe pak më herët Agronit, tashmë librin e ka në dorë dhe është monografia Antikultura 68-ës në Shqipëri. Një libër shumë interesant, do ta shpalosim së bashku me autorin që është Albert Nikolla, ai është në studion e Mirëmëngjesit Kosovë. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, mirë se u gjeta. Faleminderit që erdhët, kënaqësi që flasim për një temë kaq interesante. Edhe faleminderit që keni zgjedhur programin e mëngjesit me ndaj këto informacione me ne edhe me shikuesit tonë të shumtë. Në fakt, ju falenderoj, unë doja t'ju falenderoja tre fesh. Së pari për ftesën, së dyti për faktin që i bëni një njohje fakti që sot ky libër prezantohet, por e treta është një arsye tjetër që ka as më shumë shpirtërore, kulturore, që ka të bëjë me faktin që mendoj se çdo njeri që vjen nga Shqipëria, çdo shqiptar nga Shqipëria, kur vjen në Kosovë, për mendimin tim realizon një lloj për plotësimi shpirtëror, sepse na kështu ndjen, ja? Po, po, kështu ndjen. Është dhana sjelltës. Është dhana sjelltës, por ndoshta ne më shumë, sepse unë mendoj kur kam qenë i vogël, kur lexoja poezitë ali Podrimi, apo Azem Shkrelit, shikoja një lloj skizofrenie shpirtërore, si një lloj dasie, thoja si është e mundur që nëse kemi jemi të njëjtë, jemi, jemi të njëjtë dhe jemi të ndarë. Kështu që unë besoj paktën kështu për veten time ndjej që është një përplotësim shpirtëror kur vi në Kosovë. E veçanërisht, ndoshta tani më zbret dallim, po Gjakovën e kam shumë për zemër, sepse edhe kam punuar pak kohë me disa projekte të Komisionit Evropian, më një herë sapo kishte përfunduar lufta. Kështu që në Kosovë gjendem fort mirë shpirtërisht dhe nga pipamja kulturore. Edhe shumë mirë. Ju jeni edhe veriora? Po nga Lezhë. Ai jeni nga Lezhë. Po gjithë shqiptar, pavarësisht se ku janë në veri ose në jug, e kanë këtë ndjesi kanë për Shqipërinë apo jo? Shumë e kanë të ndjesi shumë. Edhe po më mirë që si më thon, edhe ato pak dallimet që kemi pas tashmë po thojë se janë të shkrira. Kuptimin që kemi shumë më shumë komunikime edhe mediatike. Dallimet edhe le të jenë, dallimet janë bukura sepse vetëm me plotësojnë mozaikun. Por thelbi është me të vërtetë një shqiptari shumë e bukur, por një shqiptari. Kisha të dallimet që kanë ardhur për shkak të mosnjohjes, më shumë se të dallimet që mund të jenë regjionale, krahinore. Po për shkak të mosnjohjes ndonjëherë dallimet që kanë qenë në paragjykime. Ajo që ka pëlqej në mënyrë të veçantë në Kosovë është edhe fakti i asaj që unë do ta quaja shqiptari e pastër, e bukur. Domethënë ndjesia kombëtare në Kosovë është kaq e thellë, kaq e theksuar sa mua edhe shpeshherë dhe më emocionant, sepse njerëzit tani po shndrohen gati në qytetar bote, por pa rënë të tuas ke kush ka. Kosmopolit, po, po e vërtet. E vërtet shumë mirë. Është so mirë e kishim vazhdu këtë temë shumë. Edhe unë. Sa shumë interesante, po në një rast tjetër, sot ju kemi ftuar edhe për librin që është shumë interesante edhe thamë edhe më herët është promovimi. Po, është promovimi tek është prodekani i Fakultetit Filozofisë, profesor Gzim Celaci, bashkë me një kolegën time Albana Gjat dhe disa miq, kanë organizuar promovimin e librit tek Fakulteti i Filozofisë sot në orën 13. Kisha shumë kënaqësi në fakt që ky libër është promovuar në Shqipëri, në disa herë në Shqipëri. Libri do botohet në fakt shumë shpejt në fillim të vitit të ardhshëm në gjuhën italiane dhe në gjuhën angleze. Por dëshira ime ishte që libri përpara se sa të shkojnë në Itali, të vinte në vendin e vet, në Shqipërinë e Kosovës, kështu preferoj ta quaj. Dhe argumenti është besoj shumë interesant sepse sidomos për Shqipërinë dhe për Kosovën, sepse është një argument i cili ka prekur jashtëzakonisht shumë jetën e shqiptarëve në ato vite, pra rreth vitit 68. Sepse viti 68 është bashkulmi i kësaj ngjarje që ndodhi në Evropë, por në fakt kjo ngjarje ka patur një tharmim kulturor që vjen nga viti 66 dhe mbaron diku të paktën në Shqipëri rreth vitit 73. Pak a shumë në këtë. A sharoj për një shikues që, si më thon, i ka disa informacione, por nuk i ka krejt informacionet. Pse është e rëndësishme kjo periudhë 68, edhe kjo edhe para 68-s pak? Për mendimin tim është e rëndësishme për historinë vetvete, por veçanërisht për Shqipërinë për këtë arsye, sepse lëvizja e 68-s fillon që në vitin 66, akoma edhe më herët në Amerikë, në Meksikë dhe në të gjitha shtetet evropiane pa përjashtim, ishte një lëvizje e cila drejtohej kundër luftës në Vietnam. Të rinë kërkonin më shumë liri, sepse ishin të rinë që sa po kishin lidur me njëherë sa kishtë mbaruar luftë e dytë botërorë dhe nuk i kishin përjetuar dramat e luftës. Ishin të rinë që kërkonin liri, ishin student të familjet të varfra, të punëtorve, të cilët kërkonin të kishin qasje në studimet universitare. Dhe ishte edhe prapja e një muzikë të re, ishte për moda re hip-hopis, ishte një muzika rock që shikohi nga klasat konservatore si një muzikë që po na degeneron, po na largon në pushtetin nga këmbë, ndërkohë që të rinjtë të shikohen si një shprehje të jashtëzakonshme lirie. Mi po çfarë ndodh në Shqipëri? Shqipëria aso kohë ishte ku e ku më larg dhe më shtypur se sa Kosova. Kosova ishte dhe Kosova një shtet sigurisht komunist në diktaturën
Titos, ku pushtetin kryesore kishte Serbia, por prap se prap Shqipëria ishte akoma, një situatë akoma më dramatike. Për t'ju dhënë, ndoshta gjithë teleshikuesve nga Kosova që na ndjekin sot, imazhi më, për analogji strukturore, imazhi më perfekt I shkon Korea veriut sot, krejt e izoluar. Mi po që bënë 68-a? 68-a, Shqiptarët arrinë në përmjet medjave, në përmjet televizorit, duke ndjekur kanalit televizive fshehur razi. Italiane kryesisht. Italiane kryesisht, kryesisht italiane. Dhe shikojnë që po ka lëvizje, po lëvizin studentët në Evropë, në Itali, në Francë, sidomos. Dhe krijohet një iluzion ilirie, thonë një flat lirie që fryn, dhe njerëzit, liria ka këtë misterin e vetë, dhe thonë që ka të bëjë direkt me dignitetin e personit, sepse personi është ka lindë me qenë I lirë. Mm. Dhe kur ky fakt, ky liri, domethënë e prek pak, I afrohet pak flati, sigurisht që zgjon një emocion të jashtëzakonshëm. Dhe në fakt fillojnë dhe libri përshkruan në mënyrë të detajuar, fillojnë disa shprehje lirie duke përdorur duke dëgjuar muzikën e huaj, duke ndjekur modën në atë varfëri të mërshme që ishte po fillojnë ndjekin modën. Ajo çka është thelbësore në libër për për lexuesin shqiptar dhe sidomos për lexuesin shqiptar nga Kosova është fakti që diktatori shqiptar thotë që e përkrahim televizje në Evropë, e përkrahim edhe këtë televizje në Kosovë, por në Shqipëri nuk ka nevojë sepse në Shqipëri vetë klasa punëtore e ka pushtetin, nuk ka nevojë që të marrë pushtetin. Mm-hmm. Ndërkohë që në Francë, në Gjermani diku duhet ta marrë pushtetin dhe përkrahim. Por diktatori bën edhe një bën një lëvizje Ja bon dertin qytetarëve të Evropës, ha, për ndihmorës të tjerëve, po jo qytetarëve vet. Po, ne kam cituar në fakt në libër që ne përkrahim lëvizjen e 68-s në Francë për liri, për të drejta më shumë, por jo në Shqipëri, se në Shqipëri s'ka nevojë. Jemi në rregull, po. Jemi në rregull. Dhe ai bën një lëvizje djallëzore shumë problematike dhe mendoj është një ndër pikat kyçe të librit që me drejtorin aso kohë të Bashkimit të Rinisë së Punës së Shqipërisë, që ishte organizata e rinisë komuniste për gjithë Shqipërinë, ai e thret këtë person, që quaj Agi Mero, dhe I thot që rinia du t'i të lirë, du t'i njëke modë, du t'i dëgjoj muzikë rock, du t'i dëgjoj rap, du t'i njëke modën hippie hopis, dhe t'i të lirë. Se donë të edhe të shikon të që që ndodhë realisht, dhe në fakt realisht ndodhë që rinia shpërtheu me të vërdet. Dhe kur vjen dhe kulmi I këti shpërthimi është ajo që quhet rëndom në Shqipëri, në kulturën shqiptare, nuk e di se sa familjarë janë dëgjuesit nga Kosova me këtë fakt, por është festivali I 11. Ai diim, po. Që është shprehje jashtë. Është dënimi për këngëtarët e po. Ajo është e shpjegon dhe libri, është kulmi I lëvizjes së 68-të në Shqipëri me shprehjen e lirisë. Mm-hmm. Kulmi. Një herë po ju lëm, andaj po ju dënoj, a? Po cilat ishin ndoshta ato ndikim ato reagimet e shtetit ndaj këtyre ndryshimeve të 68-s? Reagimet e shtetit pyetje shumë interesante kanë qenë djallëzore, por me një strategji për mendimin tim. Mm-hmm. Në fillim ishte një lloj lirie, po ju lëm pak të lirë. Mm-hmm. Pastaj ishte një shtrëngim. Eksperiment, a? Eksperiment, ka qenë vërtet. Po. U lirua shumë. Në fund drejtën nuk është sa shtrëngish, po. Nuk jo. Është vërtet eksperiment. Ka qenë një eksperiment sociologjik, një eksperiment antropologjik për të parë se çfarë po ndodh realisht. Dhe meqense pushtetin e kishin të dhunshëm, thellësisht të dhunshëm, kontrollonin gjithçka, edhe lirin, atë pak puhiz lirie që vinte e kontrollonin, pastaj ndërprisnin më një herë. Mm-hmm. Kulmore ka qenë mbyllja e 68-s së Shqipërisë, sepse çfarë ndodh? Dhe aty më kanë ndihmuar shumë edhe puna aktuale që kam tek autoriteti I dosjeve, ku është arkivi I dosjeve të shërbimeve sekrete komuniste. Mm-hmm. Praktikisht çfarë ndodh? Ndodh festivali 11, mirë po një herë azi ndodhë një revolte jashtëzakonshme, ndoshta më jashtëzakonshme që ka tronditur pak themelet e pushtetit komunist Shqipëri në një burg, burgu I Spaçit, mm-hmm. ndodh një revolt ku kërkohet liri, kërkohet Evropa, kërkohet poshtë bën thirrjet poshtë komunizmi, poshtë Enver Hoxha, po ishin gjëra të paimagjinueshme në atë kontekst në vitin 1973. Burgu I Spaçit ishte një burg I madh. Burg I madh ishte burg me të burgosur politik. Okay. Pra ishte një frymë totale terrori. Terrori ishte kudo në Shqipëri, imagjinoni çfarë mund të bëhej në një burg të një vendi ku edhe jashtë burgut kishte terror. Dhe për çudin time, shkoi e kërkoi dosjen e frymëzuesit kryesor të kësaj lëvizje, Pal Zefi, I cili ishte dënuar me 20 vjet burg, por ndërkohë dënohet me pushkatim më një herë. Dhe shikoi tek dosja e tij që ky person I referohej lëvizjes 68-s.
thonte që ne nuk do të sjellim revolucionin kulturor kinez në Shqipëri, por do të sjellim lëvizjen e 68-s, sidomos sipas modelit të Çekoslovakisë. Ndërkohë po e shohim Albert edhe disa faksimile, apo nuk e dini se sakt autoritetit do të thotë, po janë disa, apo janë këto originale, janë tre, apo jo? Tre që ka bëjmë me zotin Paczefi, me Sherif Mirdanin që është këngëtari i famshëm i festivalit të 11, edhe me frymën e liberalizmit në burgun e Spaqit, sepse i kam ndjekur edhe një model antropologjik të një antropologu francez, Marcel Mauss, i cili shpjegon shumë bukur se si përhapet një fenomen i caktuar, një shoqëri të caktuar, pra kur një fenomen bëhet i njësuar. Ai e quan tek vepra e tij sprova e tij kryesore që është dhurata eseja mbi dhuratën, sprova mbi dhuratën, thotë që karakterizon krejt shoqërinë, pra kur dikush jep një dhuratë dhe dhurata është e pranishme në të gjitha nivelet e shoqërisë. Dhe për paralelizëm kam kapur faktin që në Shqipëri në atë kohë kishte liberalizëm kudo. Pra jo vetëm në Tiranë, por kishte edhe në periferi, në qytetet e periferisë dhe në përfshatra. Dhe për çudin time kishte edhe në burgun e Spaqit përpara se sa të ndodhte revolta e Spaqit. Kjo frymë lirie. Pra eksperimenti siç e tha kolegja juaj, eksperimenti me shqiptarët jashtë burgut shkon edhe tek brenda burgut si eksperiment kulturor, si eksperiment dramatik social. Dhe aty brenda kam cituar edhe në libër, këndoheshin edhe këngë italiane, kishte edhe burgosët tuaj, në fakt që kishin ngelur. Ishte si shenjë revolte, apo jo këndimi këngëve italiane? Po, si shenjë lirie, shenjë lirie, po, është një këngëtar italian që këndon të brenda. Dhe aty kam edhe disa kolegë me cilë punoj tani që kanë qenë burgosur politika aty brenda, që janë intervistuar për librin, dhe thonin që kur erdi fryma e lirisë e 68-s me festivalin e 11, aty njerëzit edhe policit ishin pak të lirë dhe bisedonin që gjë është jashtë protokollit, bisedonin edhe me të burgosurit. Ndërkohë, pas revoltës, kur diktatori vendos që gjithçka duhet ndalohet në mënyrën më të rrejtë, më absolute, atëherë ndodhë, më kanë shpjeguar vetë burgosurit, ishte burgosurit, njerëz që kanë bajtu me subet sakrificat jashtëzakonshme edhe për lirin tonë, thonë që edhe gjëja më e vogël, gabimi më i vogël që një burgosur brenda burgut të Spaqit mund të bënte, ndëshkohej me izolim deri në 30 ditë. Izolimi është diçka e tmerrshme, besoj e keni parasysh. Vetëm apo jo? Në një birutë të vogël ku do të rrinte 30 ditë në errësirë totale. Edhe kemi parasysh që nuk janë kushtet e izolimit të sotëm, ha? Izolimi i tmerrshëm. Izolimi i tmerrshëm, izoluar është gjithë Shqipëria, imagjinoni izolimi i izolimit brenda në Çili. Tmerr. Mirë, a mendoni se 68-a ka ndiku ndoshta kështu në zhvillimin e një kulture alternative, siç e përmendë disa nga ngjarjet kështu interesante, por që ka krijuar edhe një mekanizëm ndoshta më represiv për të përballur çdo lloj kundërshtie që ka ardhur. Shumë interesante. Në fakt, kjo është edhe bashthelbi i librit, kjo që thatë ju, është antikultura. Antikultura e kanë quajtur në mënyrë metaforike sepse çka ndodh? Me një fjalë që për me një fjalë sepse paralelizmi që është në dështoj dhe që ka dhe përkohë, paralelizmi që është në Evropë, në Shqipëri edhe në Kosovë, që kanë që fandohë në mendimin tim. Klasa që ishte në pushtet në Evropë, naturisht me pushtet demokratik, por me natyrë të fort konservative, thot që kjo rrymër e thot përna kryon një antikultur, një kundër kultur krasimisht me këtë kultur tradicionale që kemi ne. Pa që një kultur jo fort pozitive, keqë, kundër kulturës tradicionale. Në Shqipëri, kam gjetë në revistat e regjimit komunist bashkë termin, antikultura, sepse po krijohet një antikultur me modën, me muzikën. Në Kosovë, që fa ndodhë? Në Kosovë ndodhë që edhe autorët të tjere kanë pohuar, si që thashme përpara dhe Hetemi, që duket paradoksale, ndoshta të rinë nga Kosovë sot nuk e kuptojnë, nëse nuk e perceptojnë, ndodhë, por edhe vetë themelimi i Universitetit Prishtinës është produkt i kësaj lëvizje. Dhe këto ja u them edhe studentëve të Universitetit Prishtinës, ndoshta një pjesë mund vinë sot, që bashkë themelimi i Universitetit Prishtinës është nën frymën e kësaj lëvizje. Nuk them që është faktori vendimtar, por është faktor shumë i rëndësishëm, sepse Kosova në atë periudhë mori frymë. Mori frymë, sepse po ndodhin në Beograd, në Zagreb, po ndodhin gjithkund në U krijuan institucionet kryesore, kulturore dhe arsimore në atë periudhë. Eksakt. Dhe u themelua vetë Universiteti i Prishtinës, nga institut kalon në universitet. Jo vetëm kaq, por edhe Maqedoninë ndodhi një ngjarje shumë interesante. Bile sot kur kam bërë disa kontakte në Maqedoninë e Veriut, kam hasur disa gjëra shumë interesante se sot e kësaj dite ekziston një shoqatë kulturore që quhet Shoqata e 68-s, e lëvizjes 68-s. E shqiptarëve. E shqiptarëve, sepse në atë kontekst, në Maqedoninë, sikurse në Kosovë themelohet Universiteti i Prishtinës,
në Maqedoninë e Veriut për herë të parë lejohen përdorimi I simboleve kombëtare. Pra përdorimi I flamurit që përpara ishte flamurit kuqezi ishte I ndaluar si simbol për të përfaqësuar dhe besoj unë, ndoshta kjo është një hipotezë që duhet të vërtetuar ndoshta nga studiosi kosovar, por edhe vet ardhja drejt statutit të Krahinës autonome të 74 shkon pa në këtë frym, në një frym lirie që pastaj marrën rrjedha pas vdekjes së ditës, rrjedha shumë dramatike me diktatin e deri te suprimimi I autonomisë. Exact. Në fundin e 80-ave. Jo, po më intereson te revolucioni kulturor kinez. Për shkak kemi dëgjuar shumë për revolucionin kulturor kinez, për ato shkëmbimet kulturore që kanë qenë në këtë periudhë pak a shumë ka qenë apo jo? Në këtë periudhë. Në këtë periudhë, pra mes Kinës edhe Shqipërisë ku Ta zëmë aktorë të Shqipëris kanë qenë yje në Kinë. Po, yje dhe. Sigur paka shumë yje të Hollywoodit që që kemi nësët. Por, edhe nuk e di sa ka zgjatë, ka zgjatë për një periudha. Si ndodhë që u bë kjo, si më thonë? Kjo është pararinë të selvizit gjështetetës. Edhe sa ka ndikuar mandej Kina në revolucionin kulturor kinez tek shqiptarët asë I periudhe? Kjo është pytje e jeshtë zakonisht interesante, me thëmë drejtin, sepse një në shtyllat, Lëvizjes së 68-s në Evropë, ishte edhe revolucioni kulturor kinez, por studentët e Parisit, për shembull, nuk e kuptonin revolucionin kulturor kinez realisht që ka ndodhur në Kinë, sepse në Kinë ai ndodhte në mënyrë më dramatike ku ngriheshin punëtorë dhe fshatarë të armatosur me hujin, me shkopin dhe dhunonin profesorët, dhunonin intelektualet të Kinës, e Shangajt, Pekinit, sepse si pas tyre ata po shikojnë socializmin në mënyrë revizioniste dhe nuk po e trajtojnë si pas vendimeve të Mao Tse-dunit. Ndërkohë, ata kishë në dorë një libreti Kuqi Maos, që jep të udhëzimet se si ndërtohet komunizmi, dhe kishë një keq kuptim të madhë në Evropë, po kishë të keq kuptim në Shqipëri, për shembull Ismaili Kadare, që e kam cituar aty, nuk e kuptonte sepse ne njihnim revolucionin kulturor kinez, me natyrën e vetë dramatike, duke kuptohen se si ka mundësi që në Paris ka një loj qasje pozitive. Atyre në Shqipëri, me zënë se Shqipëria ishte I vetë mi vënd komunist, që kishte për qafuar politikën kineze, Kina shikon të Shqipërin si një loj, si të thuar sot, si një zëdhënës në Evropë. Dhe ndihmon të jashtë zakoni shumë edhe ekonomikisht, por që fa ndodhe, revolucioni kinez në Shqipëri u transferua eksakt si til I dhunshëm, filluan për shembull një metodologji e dërgimit të intelektualëve, profesorëve të universitetit, profesorëve të shkollave mesme, të dërgonin një muaj të punonin në prodhim në bujqësi. Sepse ishte ideja e Mao Tse-dunit që intelektuali e harron sakrificën njerëzve të popullit në qofë se I rri përherë në katedër. Dhe kjo ide u përhap në 2 vjetë në mënyrë intensive. 68-70, da? 68 dhe në 69. 69, po. Dhe në 67, në fakt, ishte të meri, që nuk e di nëse në Kosovë nuk ndodhi, pra ne them që Kosova e ka përjetuar paksa më ndryshe, kanë qenë paksa më të lirë, pa më huar fare dhunën e të mershme që ka bërë Serbia këtu, por prapë se pra krasimisht me Shqipërinë ishte me lije. Dhe që ndonë, në vitin 67, diktatori komunist vendos mbylljen edhe rafshimin e kishave dhe gjamive ku do në Shqipëri. Pra është ndrohemi mënyrë paradoksale I vetëmi vend ateist në botë, nuk ishte kunda asë bashkimin sovjetik, asë një Kustavi, asë në Bulgari, asë në Rumani, asë gjëkundi, asë në Kinë. U rënuan, apo thjeshtë veç u rënuan, një pisë shumë e malin në rënuar. Një pisë e vogël kanë ngellur sepse disa... Se I shojmë ato... Po shumë pak kanë rezistuar, u këthyën në vatra kulturë, sepse si pas modeli kulturor kinesë, ato do të shëndroheshin në një qëndra kulturore për kulturën e re komuniste. U hoqë kryqë, u hoqë minari, ato shëndruan në... Gjitha, jo në hoqën, po janë shkatruar, janë... Po ato që mbetën? Ato që mbetën kanë ngellur, një pjesë për shumë kanë ngellur, sepse me të vërdet kishin vlera arkitektonike dhe historike që ishin ndërtuar para 300 apo 400 vitesh. Dhe për shumë si që gjamija e të hembejot në Tirane nuk është përishur sepse konsiderohër si monument kulture. Nërsa shumica kishave janë shkatruar që nga themelet. Dhe kjo ishte për të parë se kisha dhe gjamit shikoheshin si frumzusi edhe këta të gjithshkaja që shkonde kundër komunizmin që si tha zonja si kundër kulturë, pa ishin kundër kulturë e komunizmin, qof kisha, gjamija, gjithshka shpirtërore, gjithshka që mund të lejon të një modë. Po, arti edhe kultura në përgjithësi, letërsia, si ndryshoj në rolin e antikulturës pas 68-s? Keni kapur bashkë thelbin në një kapitullit të më veçëm, në libër që është arti dhe kultura në ndikimin e 68-s. Dhe për analogji, arti dhe kultura reflektojnë në mënyrë perfekte krejt eksperimentin social që ju përmëndet pak me parë.
fillojnë romane dhe poezi në frymën e gjashtëtetës me mjaft liri, fillojnë shprehen janë disa romane që janë për shembull romani Tuneli apo janë edhe disa drama shumë interesante në kontekstin kulturor shqiptar dhe me të vërtetë I kanë një frymë të jashtëzakonshme. Mirë po ç'a ndodh? Sapo eksperimenti tragjik I diktatorit kërkon ndalimin e rrept dhe dhunimin e mëtejshëm të lirisë, me njëherë liria transferohet, ngushtohet edhe në letërsi, fillon rënja. Kulmi I letërsisë është ka të bëjë edhe me faktin që shumë autor dënohen. Edhe në plenumin e katërt. Dhe krahas letërsisë pra edhe artet në përgjithësi, sidomos me festivalin 19, për shembull një dramë që është njohat e murme, është drama jashtëzakonshme, shumë e bukur, por vihet edhe në skenë dhe lavdërohet shumë për vlerat artistike, por pastaj është Minush Jeros, por pastaj dënohet më njëherë dhe pezullohet, nuk lejohet më del jashtë qarkullimit. Pra ishte plani idealizor I diktatorit që të lejonte lirinë, shikonte deri ku shkojnë dhe se si pastaj të ta bënte thjesht atë eksperimentin apo me pozën si po reagojnë edhe artistët edhe njerëzit. A ka për shkakun nga perspektiva sot, nëse analizojmë artin e viteve të 68-a, 70-a, pra të atyre viteve, ta zëmë edhe muzikën, edhe kinematografinë, edhe shkrimet e gjithçka tjetër, pra, a ka një farë ngjyrimi komplet ndryshe, thjesht a është një erë tjetër, një frymë tjetër e asaj periudhe të krijimit të artit? Kjo është pyetje që më vend pak në vështirësi, shumë e bukur, ndoshta mund të jetë pyetje interesante edhe për të ardhmen, por unë kam një mendim pak sa kritik ose autokritik për ne në Shqipëri, për sa I përket faktit edhe më ndaj, pa dosh me undru logikën e mendimit, po a unë nështruan në thojza artistet, njerëzit që bënin art në atë ko, apo e kishën të domosdoshme, apo thjesht u pëlqente të bënin ashtu. Edhe a ka mundur dikush thjesht të distancohet në atë periudhë, të presin një mënyrë të distancohet. Unë ka një debat shumë të madhë në Shqipëri. Ka pas më në shku. Në ambjente kulturore shqiptare... Me pa me syrin e sotëm, apo jo? Po, shumë interesante. Shpite po, me pa me syrin e sotëm, për shembull, ka shumë debate në Shqipëri, debate që vazhdojnë për 30 vite, shtashme, a ka patur apo jo disidencë, qëndresë, në regjimin komunitë. Në mendimin tim, pa tjetët që ka pasur qëndresë, dhe ka pasur qëndresë shumë të fort. Sigurisht, disidenca në Shqipëri, qëndresa në Shqipëri, ka karakteristikët e sajtë më veshme, krahasimisht në vëndet e tjera, diku ka qenë më theksuar, diku më pak, po në Shqipëri ka pasur disidenca dhe kjo disidenca është shprehur në artë, është shprehur në këngë, në muzikë, në qëse ne kemi 10 artistë që janë dënuar edhe pas festivalit 11, kjo nuk është gjë tjetër përveç rezistencë, disidencë. Por kemi patur edhe persona që kanë vdekur në burg për liri. Pa këto janë disidentët e vërtet të Shqipërisë, të letërsisë, të artit shqiptar, por edhe të lirisë në vetvete, të shprehjes së qëndresës së popullit shqiptar. Që janë intelektualë që ishin burgosur për fjalën në thënë, a? Për lirinë e mendimit, për fjalën në thënë. Dhe çfarë ndodh? Unë besoj që edhe pas lëvizjes 68-s, edhe pas plenumit 4 ku dënohen shkrimtarët dhe artistët, prapë në Shqipëri ka patur një disidencë, një rezistencë të fortë, ndoshta në nivel të vetmuar, në nivel celula është vogla, miqësisht midis njerëzve, por sigurisht që ka patur. Kur edhe unë kam në fund të librit, tek epilogu I librit, kam hedhur edhe idenë që lëvizja e 90-s studentore në Shqipëri, sigurisht është ndikuar nga lëvizja në Romani, nga rënja e murit Berlinit, por një tharm të vogël për mendimin e ka pas edhe kjo 68 që mendimin tim është evonuar, pra, rikthehet prapë një 68 tjetër evonuar në lëvizjen studentore të 90-s. Si vazhdimësi, asa. Si vazhdimësi. Por pyetja jote është jashtëzakonisht interesante dhe problematike për sa I përket pas 90-s, sepse unë mendoj që 90-a na gjeti pak sa të papërgatitur dhe për sa I përket letësisë, artit, në mendimin tim që nuk jam ekspert I asaj fushe, por jam dashamirës si artit dhe studioj aspektin antropologjik. Besoj që ka patur më shumë kaos, ka patur më shumë... Liria nuk ka munguar hiq as pak në pas në lidhës, por ndoshta herës arti ka lënë për dëshiruar, ndoshta sepse qasja, impakti I madhë me lirin, ka krijuar një farë... A e konsideroni, zotë Nikolla, këtë liber edhe këtë që ju po e bënë edhe një farë, nuk e dija është shpreha duhet, një homazh për ata njerëz që kanë vuajtur shumë në atë periudhë. Thjesht me vu në pa, me vu në dukja të periudhë, jashtëzakonisht të rëndësishme për shqiptarët të vështirë, siç e thatë disa herë, por edhe ka pasur njerëz që e kanë bërë diferencën. Qoftë me shkrimet e tyre, qoftë me rezistencën e tyre, qoftë me atë që e kanë bërë vërtet. Por ata kanë pasur hapësirë dhe mundësi. Absolutisht. Është thellësisht një homazh për ta, sidomos kapitulli ku flitet për përsekutimin e artistëve dhe shkrimtarëve. Dhe madje kam në projektet e mia kulturore
kërkimore për të ardhmen, kam edhe një libër të posaçëm për Sherif Merdanin, i cili është dënuar vetëm për faktin që këndonte këngët e Gianni Morandit, këngëtarit famshëm italian. Pra sigurisht që këta persona mendojnë një homazh dhe një nderim të jashtëzakonshëm për sakrificën e tyre, sepse sakrifica e tyre është edhe liria që ne gëzojmë sot. Dhe mendoj që thellimi në këtë aspekt, jo vetëm imi, por edhe i studentëve të tjerë apo kërkuesve të tjerë shkencor, është më vërtet një detyrë morale, një detyrë shpirtërore, si një shpagim për sakrificën që ata kanë bërë për lirinë tonë sot. Zotri Nikolla, faleminderit. Unë ju falenderoj edhe unë shumë, edhe përshëndes gjithë teleshikuesit e Radio Televizionit Kosovës dhe ju uroj mbarësi në ecurin e programit tuaj. Edhe sot në orën 11 ishte promovimi. Në orën 13. 13, po. Në orën 1, në orën 13 të Fakultetit Filozofik, pra është promovimi i këtij libri, është edhe autori aty, ka një diskutim ka përshtypin apo. Po, patjetër. Sigurisht ka njerëz që i kanë edhe pyetjet e dilemat e ato që thjesht duan me diskutim. Po, pjesë e promovimit u bë këtu. Ja, pjesa kryesore e promovimit. Është shumë e rëndësishme, sepse këtu teleshikuesit janë më mirë, a? Komunikojmë me një audiencë shumë të madhe. Shumë na sipër vetë çfarë. Faleminderit shumë edhe e libri shumë shpejt do të jetë edhe në disa librari të Prishtinës. Po, kjo është kjo mirë që po thua. Atë ju falenderoj e ju uroj si son ju çdo të mirë. Faleminderit shumë. Dhe shikues është rrodha e titujve kryesor të javës. Alketa na i sjell 5 tituj nga librarit tona.